emisioni sotëm është një emisioni cili do ndahet në dy temat të ndryshme. Në pjesën e parë të emisionit një video erotike, një video nudiste, se fakt e emrin tamam nuk di t'ja them se si është, turbulloi rrjetet sociale në Shqipëri, madje shkoi nëpër studio televizive duke marrë deklarata nga më të çuditshmet. Bëj fjalë për një video ku një vajzë, si pretendoi që ishte prezantuesja Luana Vjollca, u shfaq i pra e zhveshur, s'di tani se ta përshkruaj unë, edhe nuk na lë as ato rregullat e komunitetit që ta transmetojmë videon se nuk lejohet. Në fakt, kjo video në momentet e paru pretendua që ishte marrë nga një përgjim i një personi shumë të njohur të botës krimit, i cili kishte përdorur aplikacionin Sky. Më pas, ditë pas dite, madje pati persona që deklaruan edhe se çfarë kishte ndodhur, si kishte ndodhur, treguan gjithë historinë. Më pas rezultoi që video ishte e montuar dhe mbi të gjitha nuk kishte lidhje drejt për drejt, nuk kishte lidhje as me botën e krimit, nuk i takonte as videove që dalin nga prokuroria apo nga organet e hetimit, po ishte një produkt i inteligjencës artificiale në nivelet më minore të saj, në fakt pa ndonjë sofistikim shumë të madh. Për te i kësaj, se kjo ishte pjesë, kjo është video, po e kam veshur me golf në këtë rast videon, sepse nuk lejohet për rregullat e komunitetit. Pikërisht kjo video që bëri xhiron thash të rrjeteve sociale dhe ngriti një zhurm të madhe, po e quajmë të moralizmit që gjithmonë i shoqëron raste të tilla, u shoqëruan rrjetet sociale dhe me një histeri, çdo doja ta thosha, idiocie të shumë njerëzve që filluan të tregoni se si duhet sillen persona, çfarë duhet bëj, apo të tregoni histori të tyre. Ne do fokusohemi sot tek kjo gjë, çfarë ka ndodhur realisht e para, çfarë po ndodh me inteligjencën artificiale dhe çfarë po ndodh me atë që ne quajmë një lloj moralizimi i kësaj bote. Un kam katër shpuar për këtë çështje dhe një sër materiale filmike do shihni se çfarë ndodh, pak para se të shkojë se eksaktësisht te video. Kjo është një video që lejohet, nuk ka nevojë me rregullat e komunitetit. Ma nxirr pak, lutem, pesën. Ky që po shihni tani, pesën. Kjo nuk ka nevojë për mbulim me rregullat e komunitetit, po është produkt i inteligjencës artificiale. Mesa el khair ayuha al mushahidun al a'za. Al yawm nahnu fi am 2030 wa ana bilandi fifzio. Marhaban bikum fi al halqa. Tu ja mund të më flas arabisht. Madje pak minuta më pas mund ta shihni dhe duke folur rusisht është produkt i inteligjencës artificiale, nuk jam unë. Fut edhe tjetrin. Dragi zritili, sigurisht më në 2030 godu i ja blendi fevziu. Ço thonë se s'di arabisht, rusisht kam bërë në shkollë, po edhe në shkollë nuk është se më ka lënë në një gjurmë madhe, por ne do fokusohemi te kjo çështje thash katër, kam katër të ftuar në studio. Kam Iris Luarasin, pedagogë, i do flasim për pjesën që lidhet me atë që mund e quajmë një lloj histerie të rrjetet sociale. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Denisa Kelen nga Blockchain Manager, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. E familiarizuar me inteligjencën artificiale, do t'ju tregoj eksaktësisht me një video se çfarë ndodh. Blerim Gjeladinin, po ashtu themelusi Terra, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Blerimi më ka bërë mua që flas arabisht edhe rusisht, si dhe Eni Ferhatin, gazetar në Euronews Albania, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur.